është përcjell për në banesën e fundit Monsignor Luciano Augustini. Mesha solemne e salikimit u kremtua nga arqipeshvi im Zot Angelo Massafra. Papa Francesco dërgoi një mesazh mushtimi për familjarët, besimtarët dhe të gjithë diocezën. Mesazhi u përcoll nga nunci apostolik Ramiro Molinier Ingles. Vescovi Sapa, me të mësuar lajmin e vdekjes së parakoshme të fortë nderuarit Monsignor Luciano Augustinit, i peshgë visapës, ati i shej dëshiron të shpreh afërsinë e tij shpirtërore me familjarë, me presbiterin dhe me të gjithë besimtarët që gjendën në pikëllim. Duke kujtuar shërbesën kishtare bujare të bariu të denjë, shejtëria e tij, i lutet Zotit për shpërblimin e amshuar që u është premtuar shërbetorve besnik të ungjilli dhe i kërkon të lumës Virgjërës Mari të ndërmjetësoj për të marrë prej Zotit ngushëllimin e krishterë për të gjithë ata që qajnë i peshkvin e ndjerë. Rikthimi Monsignor Luciano Augustinit për të ndërruar jetë në diocez ka qenë i vështirë, tha im Zot Dot Gjergji, por në këtë mënyrë plotësuam amanetin e tij. Po ashtu ngushëllim e shprehu edhe presidenti i konferencës i peshqënore, im Zot Angelo Massafra. Ja besoi shpirtin e im Zot Luciano Atit edhe e lusimi për kishën tonë, për çdo familje që duke kujtuar të mirët, mësimet, shembullit, angazhimit të tij, sa vite ka kushtuar këtu në Shqipëri e përpara në Kosovë, të gjithë falenderoj Zotin se për ata që ka bërë për ne. Përmirisht, mjekësia përsëri u dorëzua para smundjes së tij. Në këtë situatë, u dashë që të marrim vendimin dhimshëm, atë që ta kthejmë në diocezë, në mënyrë që të mos e lami atë në përspitalet e botës, por nëse duhet të vdiste, atëherë bariot i duhet të vdes në prehnin e kishës vetë, i rrethum prej griqës tij. Në meshën e salikimit morën pjesë personalitetet e larta të kishës katolike dhe komuniteteve të tjera fetare, e po ashtu edhe kreret më të lartë të shtetit, ku nderuan monsinjorin, presidenti i Republikës Bujar Nishani, ministri Blendi Klosi, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ish-kryeministri Sali Berisha, ish-kryeparlamentare Josefina Topalli, e po ashtu deputet të tjerë. Pas meshës, trupi monsinjor Luciano Augustinit u zhvendos në kriptën e katedrales së Vaudesit, aty ku edhe do të prej. Yeah.